për protestën e sotme, por edhe aksionin politik në vijim të opozitës. Ndajm një bisedë sot në studio me analistin Lutfi Dervishi. Mirëmbrëma, mirë se vini, zotë Dervishi. Mirëmbrëma. Kënaqësi që jeni me ne. Besoj protestën e keni parë sot. Përpara se të ndalem tek mesazhet që zoti Berisha përcolli, do doja t'ju pyesja, si çdo protest ku komentohen numrat, si ishte kjo protestë në kuadër të numrave? Parë nga larg. Zakonisht reporterët në një protestë, do të thënë, kjo është detyra kryesore të raportojnë numrat, i krahasojnë me protestat e mëparshme, të thuhet se nga vinë, të tregohet që pati spati entuziazëm. Dhe sot kjo protestë ishte nën pritshmëritë e drejtuesve të opozitës, sepse kemi parlamentuar një protestë më të madhe dhe nga terreni, po qoftë nga ekrani, është dukshëm protestë që ka patur më pak pjesëmarrje se sa protestat e zëm e Korrikut, shtat Korrikut. Dhe në një farë mënyre opozita duhet bëjë një analizë, sepse vetëm këto 5 javë, të themi 4-5 javë të janarit dhe të shkurtit, ka pasur mjaft ngjarje, domethënë ka qenë një tufë skandalesh, një buqet skandalesh, e cila do të mjaftonte që të krijonte tërmet dhe shqetësimin në qeveri. Dhe në filluan me 520.000 euro të pastruses, me ndalimin e saj, arrestimin pastaj zyrtares, me arrestimin e sekretarit përgjithshëm për një çështë të Ministrisë Financave për një çështë tjetër, afera me Gonigall, kamerat e krimit që monitorojnë policinë dhe qytetarët nëpër qytete, publikimi i kontratës së çarterit të kryeministrit. Pra, do ka qenë, si të thuash, një dhuratë për opozitën, sidomos çështja me Gonigall që të thuash të kishte më shumë pjesëmarrje. Kjo nuk ndodhi. Dhe mendoj që arsyet kryesore është kjo që ka një svarritje të opozitës në zgjidhjen e konfliktit brendshëm. Është një konflikt që tashmë ata do ta kishin zgjidhur në parti dhe e kanë çuar në gjykatë. Dhe gjykata është në momentet që tashmë nuk po vepron as sipas ndërgjegjes juridike, dhe as nuk po tregon integritet, tregon domethënë që është e varur politikisht dhe domethënë është një çështje që zvarritet në një kohë që është gjendja disa javë, do të themi, para zgjedhjeve lokale. Dhe rrezikojmë që opozita të sakatohet dhe gjymtohet sërish, jo këtë radhë si në 2019 për shkak të vendimit që mori për të bojkotuar zgjedhjet, po për shkak të pengesave të gjykatës me inspirim politik. Për sa i përket mesazheve të tjera, pastaj nuk është se pati ndonjë gjë të themi të re. Si lexuat fjalimin e zotit Berisha, imazhi i Shqipërisë, foli për një program qeverisës për 2025-ën, sot Belind Këlliçi çeli thuajse zyrtarisht fushatën për 14 majin. Revolucioni ai shumë i përmendur nga zoti Berisha dhe të tjerët më pas si e pat. Le t'i marrim me radhë ato që ju parashtronë duke nisur nga kjo e fundit. Në historinë e revolucionit në botë nuk ka data të përcaktuara. Do të thënë, sepse nuk ka kuptim. Do të thënë, nëse ti thua revolucion, ai tjetri që është në pushtet apo që është në krahun tjetër, merr masa që revolucionit mos ndodhë. Ta parandaloj, po. Dhe po ti nisim historitë e revolucionit që nga pranvera arabe, do të thënë revolucionet, si thua, është e mbarësur situata, ndodh një gjë banale, ndodh një gjë e paparashikuar dhe ndizet. Kjo ka qenë historia e Kosovës në 81-shën, një protestë e studentëve për cilësinë e ushqimit që çoi pastaj ato protestat për Kosovën Republikë. Kjo ka qenë historia e 90-të në qytet studenti nga ikja e driteve me parullat për ushqimin dhe pastaj kaluan në parullat politike. Apo edhe e fundit në Tunizi, domethënë që padrejtësia që u bë një shitësi ambulant dhe akti i tij vetflimit çoi në një zjarr që i vuri flakën lindjes së lindjes mesme. Pra në këtë sens, dhe me thënë, që se të i thua revolucion nuk ka kuptim. Mund të flasësh për protest, mund të flasësh më shumë për marshim, mund të flasësh për një tregues se të që ka një paknajsi populore ndaj pushtetit dhe qeveris, por nuk mund të përcaktosh do të atë që quhet revolucion. Dhe po të shikojmë si filloj dhe si umbyll protesta, dhe me thënë, mungesa e njerëzve si pas pritshmërive të ngritura, se thanë do të ketë 100.000. 80 deri 100.000. Bëri që të ndryshon dhe ndoshta dhe plani dhe të kemi pastaj disa, si të thuash, mini marshime në për godinat kryesore. Dhe po të shikosh retorikën e kohëve të fundit dhe aksionin opozitar, ndruaj që me paksimin e njerëzve në përsheshe do të radikalizohen protestat dhe do të ketë, si të thuash, më shumë incidente,
qoftë edhe në atë sloganin naming and shaming, pra që ti turprosh publikisht zyrtarët qoftë në nivel lokal apo në nivel qendror. Dhe këtu kam mbetur tashmë opozitën në një dilemë se çfarë do të bëj më tej. Dhe është një situatë si thuaç dëshpëruese në këtë kuptim. Ndodh në një presion që mund të mos regjistrohet në zgjedhje, nuk ka hapësirë për të folur në parlament dhe ka një lloj si thuaç, këtu është krijuar ajo historia që domethënë skandal nuk përbën asgjë. Domethënë një skandal zakonisht kalon me dorëheqje, kalon me analiza, kalon me veprime konkrete, me hetime administrative, hetime penale. Por nuk po ia jep qeveria këtë mundësi. Po. Do më thënë, po flasë për kulturën, se si qeveria po përbalon skandalet. Dhe e fundit që ka opozita është në parlament. Do më thënë, për çështjen e fundit, është minimumi i minimumeve që duhet të kishte një interpelancë, duhet të ishte kryeministri prezent, sepse nuk mundet të delegoj këtë çështje. Në qoftë se do të bëjmë një analogji, do më thënë, një krahasim për një ngjarje të rëndë që ndodhi opozitës sotme dhe qeverisë dikushme, i bie që kur ndodhi tragjedia Gërdecit, të dilte në interpelancë ministra e shtetit Arenca Trashani. Kjo është çfarë po bën kryeministri këtë radhë. E dyta është pastaj hapësirat për komisionet e humor parlamentar, të cilat ato ngrihen në mënyrë automatike, nuk do të thënë ligji nuk parashikon që të ketë një procedurë apo një debat apo një numër caktuar votash. Është përcaktuar nëse një duket një e katërta, 25 deputet e kërkojnë ngritjen e saj, ajo quhet ngritur automatikisht. Pa. Dhe arroganca dhe mungesa e hapësirës në parlament pastaj do të krijojnë situata si këto që po paralajmërohen. Berisha për të ndjekur pak edhe logjikën e revolucionit, sot thirrjen e kishte për gjithë ata që kishin zbritur në shesh të shndërrohemi në qytetarë të revoltuar deri në fitore. Çfarë thote? Çfarë paralajmëronte zoti Berisha kur thoshte që kanë ardhur për betejë? Shiko tani, do të thonë ta përcaktojmë njëherë se revolucion do thotë përmbysje. Po. Do të thonë ne jetojmë në një sistem që kemi pranuar demokratik, ku ka vota, sistemi kapitalist, ekonomia tregut. Pra këto nuk përmbyten. Dhe do të thonë rrëzimi i një qeverie nuk është i barazvleshëm me një revolucion. Mos bindje civile atëherë. Atëherë është histori tjetër. Do të thonë mos bindje civile do të thotë që t'ia pamundsosh aktivitetin qeverisë apo zyrtarëve. Por nuk jemi te ky. Po mund ta nis nga e hëna para parlamentit? Po e hëna mund të jetë ditë zi dhe besoj që në ditë zi do të respektohet zia, për shkak të nëse është dita 13. Po, për shkak të viktimave dhe ngjarjeve në Turqi dhe Siri, po. Në Turqi. Dhe pastaj do të parë se si do të zhvillohet, nëse do të supozojmë që do të kemi aktivitete të ditën parlamentare, të shikojmë çfarë zhvillohet në parlament dhe çfarë zhvillohet jashtë saj. Ajo çfarë, domethënë, mund të thuhet për situatën tanishme është që do të thënë jemi në një situatë si thua më afër radikalizimit dhe incidenteve se sa futjes në një të themi fushatë elektorale ku veprojnë rregullat dhe si thua forcat garuese i nështrohen kodit zgjedhor apo ligjit. Kjo mendoni se është strategjia që zoti Berisha ka menduar për 3 muajt në vijim, protest paralelisht me fushatë dhe më pas vota e 14 majit, dhe cila prej tyre do ta lëkund më shumë Edi Ramën në këto momente? Duke shfrytzuar më së miri çështjen me Goni Gall. Dy momente, pra, çështja e parë është me Goni Gall, që është si thua një dhuratë e papritur që i ka ardhur opozitës edhe që do të përpiqet ta shfrytëzojë në maksimum, pra do të përpiqet të fitojë kapital politik sa më shumë dje të mundur. Edhe do t'i mshoj tezës që kur një njeri, do të thënë, korrupton ose do të thënë duke referuar akt akuzës apo medias ndërkombëtare që me shefin e kundërzbulimit të FBI-t, do të thënë çfarë garancish mund të kesh që me këtë mund të bësh zgjedhje të rregullta. Do të thënë kjo është faza e parë. Dhe faza e dytë që s'kemi mbrit akoma, nuk kemi akoma të EU-r, është historia që PD-ja është pa regjistruar. Do të thënë legalisht janë regjistruar të gjitha forcat e tjera kryesore në zgjedhje dhe PD-ja është pa regjistruar. Kjo zgjedhje dhe merr formë në 3 mars. Nuk e dim, sepse kemi thënë disa herë prej një viti që do të marrë formë në mars, në prill, në vjeshtë, në dimër, në pranver. Me qënë se s'ka donë edhe afati për regjistrimin. Së mund jetë koincidencë 3 ditë para. Do të thënë, nuk mund parashikosh do të marrëzin dhe pa përgjithshmërin. Dhe njëriu parashikon një gjë normale, mund parashikoj kohën për një kohë periud të shkurtër, por marrëzin nuk e parashikon do të. Edhe në këtë
histori, dhe më thënë jemi më shumë në një qertull marëzije se sa një qertull logike, sepse nuk do të ishim në këtë situatë. Dhe pra PD-ja po paguan dhe historinë, që është pyetje shumë e thjeshtë, domethënë kur nuk mundesh dot të gjeni gjuhën e përbashkët me njëri tjetrin, që nuk bashkoni dot me njëri tjetrin. Dhe kur çdo votë opozitare si thua është e cënuar, sepse një është ndar, dy ato që ikin nga Shqipëria përgjithsisht, jo të gjithë, por përgjithsisht janë si thua të pakënaqurit me qeverinë. Dhe kur të hymë të historia e zgjedhjeve, si thua, nga që jemi shumë afër në kuptimin kohor, po jemi shumë larg në kuptimin e qartësisë që do të jenë kandidatët në zgjedhjet e opozitës, dhe me sa po shohim në mjaft qytete, opozita po paraqitet me dy kandidatë dhe duket sikur po përsërit 6 marsin që të përcaktojë se kush e ka vendin e dytë. Mi po dihet që në zgjedhje nuk ka medalje për vendin e dytë, ndryshe nga gardat e tjera sportive. Megjithatë, mund të ishte një zgjidhje kompromisi e mundshme ajo në këto pak javë të mbetura, siç po përflitet, të mbështesim kandidatët e Berishës diku, të mbështesim kandidatët e Ali Bejaj diku, për të maksimalizuar votën e tyre, për dalë fitimtarë të paktën në disa bashki. Për shkak sepse domethënë ekzistenca e dy kandidatëve në dy siglat e PD-s, ku njëra me ato PD-n klasike dhe tjetra me PD-n e re, thjesht tregon, si thua, për çarjen e opozitës, e cila është më e theksuar në parlament dhe nuk flet për një lloj bashkimi. Domethënë imagjino një situatë ku partia e Lirisë nuk ka si kandidat, sepse do mbështes kandidatët e Partisë Demokratike, dhe vetë brenda Partisë Demokratike të kemi dy kandidatë. Pra tregon mundësia, që nuk ka mundësi për kompromis. Është mundësia e vetme, e para për të regjistruar me logon e PD-s, e dyta për të mbështetur njëri tjetrin, në mënyrë që vota e demokratëve të mos përçahet. Vota e demokratëve është përçar. Edhe në 14 maj, edhe nëse palët arrin që përmes... Është përçar sepse nuk ka asnjë, domethënë, si thua, dalja me kandidat, edhe domethënë si thua, kandidatët kanë marrë bekimin e strukturave përkatëse dhe nuk ka asnjë shenjë që tërheqim tani që dalim Ali Bejajt. Jo, çdo gjë mund të ndodh, por nuk ka asnjë shenjë që tregoj që po ka një lloj tërheqje. Përkundrazi, domethënë edhe retorika është ende në maksimum, domethënë epitetet Ali Basha nuk e tash. Apo proteston Berisha para kryeministrisë që ta dëgjoj edhe gjykata, edhe KQZ-ja? Ai proteston që ta dëgjojnë gjithë. Domethënë gjykata, KQZ-ja, ndërkombëtarët, qeveria, opinioni publik, media. Normalisht ky është qëllimi i një proteste, pra tërheq sa më shumë vëmendje, dhe është betejë për vëmendje. Dhe për sigurisht edhe ndaj gjykatës, por në situatat që kanë ardhur, normalisht do të kishte më shumë kuptim që protestat bëhej para gjykatës, si të gjykonte çështjen. Sikundër, e ritheks edhe një herë që, domethënë, vetë fakti që PD-ja është në gjykatë tregon dobësinë e PD-s. Është një krizë politike që nuk e zgjidhi brenda radhave, ka lënë dyert gjykatës, sa tani si thua, po provon ilaçin që ka prodhuar vetë. Ajo që kam dëgjuar më shumë përgjatë ditës së sot me zotin Dervishe, që dua t'ju pyes, pat një protestë ndryshe sot Partisë Demokratike, edhe pse drejtuar nga zoti Berisha flas, nëse shohim protestën e këtij 11 shkurti me protestat organizuara 1, 2 apo edhe 6 vite më parë, meqense shkurti përkon me ngritjen e çadrës në bulevard. Pra ku ndryshon kjo protestë organizuar nga zoti Berisha me protestat që më herët organizoheshin nga zoti Basha? Kur mesazhi është po i njëjti, Rama ik, të rrëzojmë qeverinë e Edi Ramës. Dhe Edi Rama është po aty. Pra, PD-ja, do të thënë, PD-ja si thua është në ndonjë herë një gjanë thirjes ati bariut ujku dhe kur bje ujku, do të thënë, nuk ka më njerë që të shkojnë pranë. Të ka konsumuar disa rrugë ekstreme dhe masive, pa marë shumë në këmbim, madje ka humbur. Të ka konsumuar rrugën ekstreme në 2017, 2018 të daljes nga parlamenti, fillimi 2019-ës, ka konsumuar rrugën ekstreme për të mos u futur në zgjedhjet lokale, ka konsumuar protestat gjysmë të dhunshme para kryeministrisë, dhe do të thënë vetë nuk e ka ndarë mendjen në kuptimin që do që të tregoj që ka forcë mbështetje, por nuk do që të marrë dëmkën e dhunusit, dhe bëhet fjalë që jemi në kryeqytet. Do të thënë nëse kryeqyteti, të themi, do të ishte nga pikpamja politike më e organizuar, nuk ka nevojë që të rriten njerëzit në ditën e dimrit nga Korça, nga Gjirokastra apo nga Shkodra, sepse ka mjaftuar shumë njerëz
Tirana për treguar që ka një lloj paknajsie, por Tirana ka treguar që nuk proteston për voton. Edhe në këtë kuptim, krahasimi i protestave, domethënë ka vetëm një dallim. Domethënë në protestën e parë kanë qenë bashk, pamarsi se kryetar PD ka qenë Luizin Basha, në këto protesta nuk janë të gjithë demokratët bashk. Domethënë dhe duke mos qenë të gjithë demokratët bashk, edhe pjesa e tjerë thotë, kur këta nuk bëhen dot bashk, si mund të pretendojnë që të bëjnë bashk sado minorancë tjetë, si tu është njëra apo tjetëra. Edhe për ta mbyllur me zotin Rama, si e pat në atë studion e një skulptori në siklet, nga ajo se çfarë po ndodhte jashtë zyrës së tij, edhe pse në një ditë pushimi ndoshta, teksta të gjitha mesazhet ishin për prishjen e imazhit të Shqipërisë në sytë e botës dhe me thirrjet ndaj ndërkombëtarëve për tetuar skandalet e Edi Ramës. Po, me që kaluam tek historia e krahasimeve, domethënë si vepronte Rama në protestat më pashme të PD-s. Po. A i bënd të share në Facebook protestës opozitës. Ose në Vlorë, edhe kur ishin protesta masive, bënd të share në Facebook dhe tregon të që ja, jemi një vënd që kemi, si tu është demokraci, nuk përbën asë një lojgje, dhe apo ja pun dhe një ndime opozitës. Pa. Në këtë rasë është kretë ndryshe. Dhe në përpiqet të kreoj një loj narrative, por është në momentin e vetë më të vështirë politik. Për shkak të çështjes me Megani Galli, e cila ka filluar, por nuk ka mbaruar. Ndoshta kjo çështje nuk do të ketë atë pesh që pretendon ose që kërkon opozita, por sigurisht ai ka marrë një, si thua, e ka marrë një vul, si thua, e ka marrë një tatuazh që nuk do i hiqet nga kjo histori. Dhe vet fakti që po i shmanget përballjes, po i shmanget pyetjeve, po i shmanget komunikimit, që nuk është njëri që s'di të komunikojë, tregon që, domethënë, kjo çështje sado të përpiqet që të fitoj kohë, do t'i mbetet nga pas. Dakord. Zoti Dervishi, faleminderit për kontua, ishte kënaqësi. Faleminderit.